Në kuadër të veprimtarive me rastin e 105 vjetorit të pavarësisë së Kombit, sot paradite Krusha e Madhe nderoi heroin e saj, intelektualin dhe patriotin e madh Ukshin Hoti. Qindra banorë të fshatit dhe zonës përreth morën pjesë në ceremoninë e vendosjes së bustit të Ukshin Hotit në ambientet e shkollës së mesme me të njëjtin emër. Më pas morën fjalën për të përshëndetur ambasadorin Minxhozi dhe kryetari i komunës së Rahovecit Idris Vehapi. Duke ja dhënë vetës lirin, pa ja dhënë kush, ai nuk u struk në mendimin e maturë të druajtur, për foli troq, pra foli hapur e rrept për të vërtetën. Ishte një intelektual i deklaruar që është i gatshëm të vdes për fjalën e lirë, dhe këtë mbronte me mendjen e me gjumën e vetë, shumë të veçantë prej të tjerëve. Është një emocion tepër veçantë të vish këtu në Krush dhe të flasish këtu në Krush për legjendën e Kombit Kosovës Ukshin Hot. Ukshin Hoti nuk i takon vetëm Krushës. I takon më gjërë çdo qyteti, çdo krahine, çdo rajonit Shqipërisë, kudo qoftë. Një shembull frymëzimi i lartë dhe do thoja i pashembull në historinë e Kosovës dhe më gjërë. Ukshin Hoti dha një shembull të paepur në histori, që njerëzit mund të arrestohen, që njerëzit mund të vriten, por ëndra për liri kur nuk mund të arrestohet. Ajo thënë çdo urdhër arresti, sepse lidhet me amanetin, me gjakun e dëshmorëve, të patriotëve, të gjithë korave të Kombit Shqiptarë.